Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Arlinda Sejda. Përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Për fillim, shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni. Procesi për zgjedhjen e presidentit futën në zonën e nxehtë. Brenda 15 ditësh vendoset mes presidentit apo zgjedhjeve të parakoshme. Presidentës dhe kryeministrit nuk u ecën me komisione, asnjë rezultat në drejtim të mbledhjes së ekspertëve. Kosova pa komunikim direkt me Europolin dhe Interpolin. Informatat shkëmbehen përmes Uleksit dhe Ulmikut. Të verbrit të arsimohen në shkolla të rregullta. Problem mbetet mungesa e kuadrit profesional për edukimin e tyre. Ndonë se kanë betur edhe pak dit nga momenti kur kuvendi i Kosovës do të duaj të zgjidhë dhe presidentin e ri, ende nuk dihet se kur do të mblidhet kuvendi për këtë gjë. Në PDK e as në qeveri nuk japin data, ndonë se vetë pretendenti për president Hashim Thaçi ka shprehur bindjen se ky proces do të kryet brenda muajit shkurt. Tashmë ky proces ka hyrë në zonën e nxehtë. Kanë betur vetëm 15 ditë larë 7 marsit. Ditës kur Kosova duhet ta ketë presidentin që do të pason të atifeti ja jaga në krye të shtetit. Kandidati potencial për këtë post, Hashim Thaçi, disa herë ka ripërsëritur se procesi zgjedhjes së presidentit do të kryhet gjatë muajit shkurt. Mirë po ende nuk dihet data se kur do të mblidhet kuvendi i Kosovës për këtë çështje. Në agjendën për javën e ardhshme nuk është paraparë mbledhja kryesisë ku do të mund të vendosur për një seancë të tillë. Ndërkohë në rrjetin social Facebook, një grup i thirrur si Misioni i Ri i PDK-s ka filluar të bëjë thirrje për festimin e ditës kur të zgjidhet Hashim Thaçi presidenti i Kosovës. Aty thuhet se kjo ditë do të jetë 24 shkurti. Por a do të jetë kjo ditë vërtet ditë zgjedhjes së presidentit? Nuk ka asnjë konfirmim nga partia më e madhe në vend e as nga zyrtarët qeveritar. Këshilltari i tij Ardian Arifaj, dikur pjesë e misionit të ri, nëpërmjet telefonit i ka thënë televizionit se nuk është në diani për ditën e zgjedhjes së presidentit, duke përkujtuar se datat i cakton vetëm kuvendi. Dërsa një antar tjetër i misionit të ri, i cili ishte funksional gjatë zgjedhjeve të fundit parlamentare, cili nuk deshi që të citohej, tha se nuk është krijuar asnjë ngjarje e tillë nga qendra. Sipas tij, atë mund ta ketë krijuar ndonjë aktivist, por jo në formë zyrtare. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka paralajmëruar se qytetarët do të njoftohen me kohë për ditën kur kuvendi do të mblidhet për ta zgjedhur presidentin. Megjithatë, procesi tashmë ka hyrë në zonën e nxehtë, pasi sipas kushtetutës presidenti i ri duhet të zgjidhet 30 ditë para skadimit të mandatit të presidentit aktual. Në rast dështimi, vendi shkon në zgjedhje të parakoshme brenda 45 ditësh. Dy marrëveshjet, ajo për asociacionin dhe ajo për demarkacionin me Malin e Zi, po bëhen 5 muaj që janë bërë mollë shiri me spozitës e opozitës. Krerët më të lartë të shtetit për të shuar dyshimet e opozitës patën premtuar krimin e grupeve të ekspertëve, por këto grupe nuk u krijuan deri tash as nga presidentja e as nga kryeministri. Dy krerët më të lartë të shtetit, presidenti Atifete Jahjaga dhe kryeministri Isa Mustafa, premtuan krim të komisioneve në nivel ekspertësh për të hequr dyshimet e opozitës rreth demarkacionit të kufirit me Malin e Zi dhe asociacionit të komunave me shumicë serbe. Të dy premtuan ekspert nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, por edhe ftuan opozitën dhe ekspertët vendor. Mirë po si njëri ashtu dhe tjetri nuk shënuan ndonjë rezultat. Përderisa zyra e presidentës i ka konfirmuar Tribuna Channel më 11 janar se ka nisur procedurat për krijimin e një komisioni vlerësues me ekspert ndërkombëtar, nuk ka bërë të ditur se kur do të filloj punën këtë komision. E kryeministri nuk është duke u marrë me atë punë, ai tash është duke u angazhuar në formimin e një komisioni tjetër të ekspertëve që nuk ka të bëjë me demarkacionin, por me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kemë një vendim të gjykatës kushtetuese, vendim të cilin duhet të shqyrtojmë. Kryeministri Mustafa ka thënë që do të themeloj një grup ekspertësh vendorë ndërkombëtar të cilët do të merren me këtë çështje. Por kush do të përbëj këtë komision dhe kur do të filloj punën, këshilltari Gecaj nuk jep detaje informacione të tjera. E profesori të drejtës kushtetuese Flamur Hyseni thotë se akt gjykimi të gjykatës kushtetuese nuk mund t'ia ndryshoj kuptimin askush. Sipas tij, në rast se mund të reflektohet i pakuptimt, atëherë mund të kërkohet sqarim nga gjykata, por në asnjë mënyrë të bëhet komentimi lirë me çfarë do kuptimi. Ndërsa sa i përket çështës së asociacionit e para e vendit,
ka kërkuar nga pozita opozita të respektojnë dhe punojnë bashkarisht në jetësimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Jahja Aga ishte drejtuar të institucioni për të vlerësuar kushtetueshmërinë e kësaj marveshje, pre nga kishte dalë se marveshja nuk është në përputhje me 23 nena të kushtetutës. E për asociacionin qeveria dhe një herë do të drejtohet gjykatës më të lartë të vendit. Marveshjen e 2013-ës është e parapamë se si hartohet statuti. Po sa të hartohet statuti, së bashku me dekretin do të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Opozita vazhdon të insistoj se me shënjimin e kufirit me malin e zi, janë falur 10.000 hektar të shteti, duke blokuar punën e kuvendit që nga shtatori vitit të kaluar, edhe duke kundështuar asociacionin e komunave me shumicë sërbe, duke e cilësuar atë si niveli tret i pushtetit në Kosovë. Përputhje me neni ta dëgatë të regulurës kuvendit. Deputetja nga Lëvizja Vetëvendosja Albulena Haxhiu është liruar nga trajtimi brenda qendrës klinike universitare të Kosovës, ku ka qenë e shtrir nga e premtja. Ajo tani është duke u trajtuar në shtëpi konform rekomandimeve të mjekve. Lirimi i saj nga spitali është konfirmuar nga zyrtarët e Lëvizjes Vetëvendosje. Tani Haxhiu vazhdon arrestin e saj shtëpiak prej 30 ditësh, përsa kohë që do të jetë në regjim shtrati. Ajo që alivanosur si pasojë konfrontimit me policinë e Kosovës në përpjekje për ta penguar zhvillimin e seancës plenare. A ditë, kryesia e kuvendit pati suspenduar shumicën e deputetve opozitar për shkak të veprimeve të tyre. Ministria e Drejtësisë në fillim të muajit mars do të filloj me hartimin e tri udhëzimeve administrative që kanë të bëjnë me zbatimin e ligjit për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave të akuzuar potencial në proceset gjyqësore pranë dhomave të specializuara. Buxheti për këtë ligj do të përcaktohet nga kuvendi vetëm pas miratimit të akteve nënligjore nga kjo ministri. Tri udhëzime administrative do t'i hartoj Ministria e Drejtësisë deri në fund të muajit maj të këtij viti. Hartimi i këtyre akteve nënligjore është i përcaktuar me dispozitat e ligjit për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave të akuzuar potencial në proceset gjyqësore pranë dhomave të specializuara. Neni 10 i këtij ligji përcakton se ai hyn në fuqi 6 muaj pas publikimit në Gazetën Zyrtare. Ligji është publikuar në Gazetën Zyrtare më 31 gusht të vitit 2015. Ndërsa neni 9 i këtij ligji përcakton se Ministria e Drejtësisë harton aktet nënligjore për zbatimin e tij, së paku 3 muaj pas hyrjes në fuqi. Orhan Hajrizi, udhëhersi i divizionit për komunikim publik në këtë ministri, ka thënë për Tribuna Channel se për 3 muaj do të hartohen 3 udhëzime administrative, udhëzimi administrativ për mbrojtjen e nevojshme financiare për antarët e ngushtë të personave të akuzuar, udhëzimi administrativ për mbrojtjen juridike të personave të akuzuar, duke përfshirë edhe angazhimin e mbrojtësit, si dhe udhëzimi administrativ për kompenzimin e personave të akuzuar të shpallur të pafajshëm. E buxheti për këtë ligj do të përcaktohet nga kuvendi, vetëm pas miratimit të akteve nënligjore nga kjo ministri, nga se kështu përcaktohet në nenin 6 të ligjit. Tribuna Channel ka provuar të marrë një përgjigje nga qeveria e Kosovës për buxhetin e ndarë për këtë ligj, por në qeveri nuk kanë dashur të komentojnë lidhur me këtë çështje. E avokati Tom Gashi shpres skeptik se Kosova do të mund të përballoj kostën e lartë për zbatimin e këtij ligji. Me siguri që asnjë lëndë nuk mund të kushtojë më pak se disa qindra mijë euro, të thotë lënda më e thjeshtë që do të jetë në gjykatën speciale dhe lëndë më të komplekse do të kushtojnë shumë miliona euro. Avokati Gashi ka konfirmuar për Tribuna Channel se është i gatshëm që bashkë me ekipin e tij të ofrojnë ndihmë juridike personave të akuzuar nga specialja. Zbatimi i marrëveshjes për stabilizim dhe asociimi bërë së fundmi nga Kosova me Bashkimin Evropian përfshin edhe reformat në sektorin e ekonomisë. Kosova tashmë ka përgatitur planin kombëtar për zbatimin e MSA-s, në cilin një ndër kriteret me rëndësi është paraqitur ulja e deficitit buxhetor deri në 3% nga 11% sa është aktualisht. Reformat ekonomike për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian tashmë janë vënë edhe në letër. Ministria e Integrimeve Evropiane, në planin e saj kombëtar për të zbatuar MSA-n, në bllokun e dytë ka përfshirë kriteret ekonomike. Aty kërkohet të krijohet stabilitet makroekonomik, ku qeveria zotohet ta bëjë nëpërmjet promovimit dhe rritjes së prodhimit vendor, duke bërë reforma fiskale dhe duke hequr një pjesë të barrës së tatimeve mbi prodhuesit vendas.
Po ashtu kriter tjetër është ulja e bilancit negativ tregtar, ulja e bilancit negativ të llogarisë rrjedhëse dhe deficiti buxhetor të mos jetë më i madh se 3%, përfshirë këtu edhe borxhin qeveritar, pasi deficiti buxhetor i Kosovës tani është diku rreth 11%. Pikë tjetër e kriterëve ekonomike është edhe krijimi i kurteve për ndërveprimin e lirë të forcave të tregut, ku kërkohet liberalizimi i tregut dhe çmimet të variojnë sipas ofertës dhe kërkesës së tregut. Këto përfshihet edhe vazhdimi i privatizimit si dhe rregullimi i strukturës ligjore në lidhje me kontratat, pronat dhe kontestet e huaja. Kërkohet edhe liberalizimi i tregut të energjisë dhe sektorëve të tjerë që zakonisht janë si monopol i shtetit. Si kriter tjetër është edhe eliminimi i barrierave të qëndrueshme të hyrjes dhe daljes nga tregu që përfshin aspektin e krijimit të shoqërive të reja ose falimentimin e atyre ekzistuese. Sa i përket bazës ligjore, kërkohet plotësimi, ndryshimi dhe krijimi i ri, ku është i nevojshëm i sistemit ligjor, duke përfshirë dhe rregullimin e të drejtave të pronësisë, edhe imponimin e zbatimit të ligjeve dhe kontratave. Kur është puna te krijimi i politikave ekonomike, në njërë nga pikat në planin kombëtar për zbatimin e mesas, kërkohet të ketë konsensus të gjerë për çështje kyçe të politikave ekonomike. Dhe në fond kërkohet zhvillimi i sektorit financiar për të kanalizuar kursime drejt investimeve produktive. Pra të gjitha këto objektiva synojnë sipas planit kombëtar që në kuadër të kriterëve ekonomike të reflektojnë substancën e reformave strukturore në programin për reforma në ekonomi. Programi për reforma ekonomike përfshin periudhën 2015-2018, por që rishikohet çdo vit. Institucionet e vendit kanë qasje të kufizuar në informata që EULEX-i dhe UNMIK-u shkëmbejnë me Europolin dhe Interpolin. Procedurat për shkëmbimin e informacioneve me institucionet vendore marrin shumë kohë, pavarësisht se ka raste kur duhet vepruar shpejt. Storia në vazhdim shpërfaq të lashët që dalin nga mungesa e komunikimit të drejt për drejt me dy mekanizmat e sigurisë. EULEX-i dhe UNMIK-u janë lidhja e vetme që institucionet e vendit kanë me Europolin dhe Interpolin. Madje këto dy misione vendosin se cilat informacionet t'i ndajnë me autoritetet vendore. Ndërkohë dhe procedurat për shkëmbim të informacioneve me institucionet vendore marrin shumë kohë, pavarësisht se ka raste kur duhet vepruar shpejt. Ka pas raste të cilat i kam parë personalisht në Ministrinë e Drejtësisë që ka qëndrua aty me vite, 6 muaj, një vit apo më tepër, e që kam prit për me u procedu për cilat nuk ka pas fare procedim. Ndonika Emini nga Qendra Kosovare për Studimet të Sigurisë vlerëson se me këtë rast po humbe edhe Interpoli dhe Europoli, sepse Kosova mund të japë shumë informacione dhe në kohë rekorde. Në EULEX, si ndërmjetësues të procesit, thonë se nuk mund të zbulojnë informacionet që janë duke proceduar, pasi ato janë të natyrës konfidenciale. Dragana Nikolic Solomon, zëvend shefe për informim publik në EULEX, nuk ka dhënë shumë informacione në këtë drejtim. Vetëm ka pohuar se ata ndërmjetësojnë këtë proces duke përmendur se EULEX-i që nga qershori viti 2009 merret me këtë punë. Ajo madje ka specifikuar dhe detyrat dhe përgjegjësitë që ka Europoli, të cilat si pas saj janë shkëmbimi informacioneve që kanë të bëjnë me krim të organizuar, terrorizëm dhe vepra që lidhen me drogën e që prekin dy a më shumë shtete antare. Edhe Shpend Bërbatov, si zyrtar për informim publik në UNMIK, nuk ka dashur të jap shumë detaje. Ai ka thënë se UNMIK-u punon në pajtim të standardeve të Interpolit. Por Bërbatovci ka thënë se ata lehtësojnë shkëmbimin e informacioneve nga vendet anëtare të Interpolit te institucionet e vendit në bazë të kërkesave të përshtatshme në përputhje me rregullat e Interpolit dhe me kërkesë të institucioneve të Kosovës. Partia në pushtet në Maqedoni, VMRO-DPMNE, në mënyrë institucionale po kërkon vota në Kosovë. Portali Dokaz, duke u referuar burimeve të sigurta, ka shkruar se ekipe të Ministrisë së Jashtme bashk me funksionar të VMRO-DPMNE dhe Todor Petrovin e Kongresit të Bashkuar Maqedonas kanë qëndruar në Dragash për të regjistruar pjesëtar të komunitetit Goran si shtetas të Maqedonisë, transmeton agjencia INA. Atyre thuhet se u janë shpërndar kërkesa për të aplikuar për shtetësi të Maqedonisë, që më pas të jenë votues në zgjedhjet e ardhshme. Sipas portalit në fjalë, përveç kërkesave, atyre u janë dhënë edhe euro. Plani i ngjajshëm ishte zhvilluar edhe në pushtet të Shqipërisë në disa cikle të kaluara zgjedhore në Maqedoni.
Vonesat të cilat po bën dhënjen e pensioneve për veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sipas ministrit të Punës dhe Mirëqenies Sociale, konsistojnë në numrin e madh të aplikuesve, numër ky që ka të kaluar shifrat dhe buxhetin e planifikuar. Problemi më i madh mbetet pagesa retroaktive që arrin rreth 3 milion euro. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale në fund të tetorit të vitit të kaluar ka filluar me pagesën e pensioneve të veteranëve. Megjithkëtë, një pjesë e veteranëve të UÇK-s ende nuk po i gëzojnë tash sa muaj pensionet e tyre. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Arban Abrashi thotë se kjo ka të bëjë me numrin e madh të aplikuesve, i cili ka të kaluar shifrat dhe buxhetin e planifikuar. A i thot se 95% e veteranve i kam pranuar pensionet pas procesit të verifikimit. Dhe me thonë gjatë përpilimit bugjetit, cilin e kemi bo bashk edhe me komisionin, edhe me shoqatat e veteranve, ne kemi kalkulu gjithmonë, si mbas shifrave të tëre. Dhe me thonë se ne si qeveri nuk i kemi ditë shifrat. Shifrat kanë ardhë nga organizatat. Shifrat kanë qenë se janë dykurët 12.000-13.000 maksimum, rastin maksimal 14.000 veteran luftëtar të UÇK-s që nuk kanë të hyra, dhe më thonë që nuk punojnë. Por me procesin e aplikimit që ka fillu në tetor, numrat ka shku dikurët 19.000, edhe kjo ka një kosto prej realisht që se ne kemi planifiku atër 25-26 milion për 14.000, tani kjo kosto rritë dikurët 35 milion. Abrashi thotë se problemi më i madh është pagesa retroaktive që arrin rreth 3 milion euro shtesë për ata të cilët kanë aplikuar më herët, por realisht nuk janë paguar që nga aplikimi, por nga muaji dhjetor. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-s Gjevdet Çeriçi ka thënë se veteranët ndihen shumë të zhgënjur me vonesat që po bëhen. Ne kemi shumë veteranë të cilët kanë aplikuar qysh me ku prej tetorit dhe sot nuk e kanë marrë asnjë pensionë. Një pjesë e tyre kanë marrë nga një pjesë e tyre e tjerëve nga tre, po habitem sepse po ndodh kjo. Krahas veteranëve janë edhe mbi 1.000 invalidë të cilët nuk po i gëzojnë pensionet e tyre. E gjithë kjo nga se nuk kanë përfunduar procedurat e tyre për t'ju lëshuar vërtetimet për të aplikuar për pension. Duke filluar nga ky vit, Ministria e Financave do të përfshi edhe diasporën në letrat me vlerë të qeverisë. Këtë e ka bërë të ditur Ministri i Financave Abdulla Hoti, i cili përmes një statusi në Facebook, ku ka thënë se Ministria përmes ekspertëve të thesarit të shtetit është duke finalizuar produktin e ri prej rreth 20 milion eurove të letrave me vlerë për diasporë. Këto letra me vlerë do të sigurojnë mjete për qëllime specifike, si që janë subvencionet për buqësi dhe për ndërmarje të vogla. Përmes kësaj forme, diaspora mund të kontribuojë në zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe gjithashtu përfiton një normë interesi që është më e lartë, krahasuar me normën e interesit nga depozitimi i mjeteve në bankat në vendet ku janë diaspora apo në bankat në Kosovë, ka thënë Hoti. Të verbrit në Kosovë duhet të arsimojnë në shkolla të rregullta bashkë me fëmijët e tjerë dhe nuk ka nevojë të shkojnë në shkolla speciale. Por si problem kryesor thuhet se është mungesa e kuadrit profesional. Ministria e Arsimit synon që shkollat speciale të shërbejnë vetëm për identifikimin e këtyre personave. Arsimi i të verbëve në Kosovë ka filluar qysh nga vitin 1968, ku fillimisht shkolla e të verbëve ka qenë në qytetin e Mitrovicës, pastaj në Prishtinë, Prizren dhe tash në qytetin e Pejës. Ky sistem i edukimit të këtyre personave i takon së kaluarës, sepse arsimi i personave me nevoja të veçanta tashmë është duke u zhvilluar në arsimin gjithëpërfshirës. Këtë ka bërë të ditur për Tribuna Channel, Bujar Kadriu nga Shoqata të Verbëve të Kosovës, duke shtuar se këta persona nuk ka nevoj për ndërtimin e shkollave speciale, sepse ata mund të integrohen dhe në shkollat të regullta. Në nuk shonë një arsye që të ketë një shkollë veçantë për të verbër Prishtinë, jo që nuk shonë një arsye, po mendoj që kjo asë të ka nevoj, sepse çdo fëmijë i verbër, pa u parasysh se ku jeton dhe ku vepron, ka të drejtë të arsimohet, të shkollohet në vendin se ku ai
ai është. Sipas ti, ende ka munges të kuadrit profesional në për shkollat të regullta, sidomos për shkrimin brail, sepse çdo fëmi duhet të di për regullat dhe elementet bazike. Kadriu tha se në këtë aspekt ka ngecje jashtëzakonisht të theksuara. Por qendra burimore në PEI, do të konkretisht ish shkolla speciale për të verbën në PEI, ka mësus ulltus apo mësus pilot si i qojnë ata, ku i asistojnë mësus, ku i asistojnë fëmijët me materiale ndryshme, shkollore, me makina profesionale për shkrimin brail. Ai ka shtuar se janë mbi 4000 persona të verbër në Kosovë, por fatkeqësisht numri i tyre po rritet, sepse për çdo ditë vijnë qytetar për të aplikuar në administratën pensionale të Kosovës. Nga ana tjetër, Lula Vere Behluli, udhëhecja divizionit për arsimin e fëmijëve me nevoja të veçanta, ka thënë për Tribuna Channel se shkolla të verbëve, e cila ndodhet në PEI, duhet të shërbejë vetëm si qendër e resurseve sa i përket identifikimit të fëmijëve. Qendra vit pas viti po shkon drejt asaj që kjo qendër të shërbejë si qendër e resurseve për sa i përket hulumtimeve, nevojave, identifikimit të fëmijëve të verbër në shkolla të rregullta dhe ofrimit të shërbimeve dhe mbështetjes për shkolla të rregullta dhe jo që të ketë, domethënë që të ketë prurje të nxënësve në këtë qendër. Sipas saj, Ministria e Arsimit nuk parashen ndonjë projekt për të ndërtuar shkolla speciale për këta persona, sepse qëllimi i ministrisë është që këta fëmijë të integrohen në shkolla të rregullta me bashkëmoshatarët e tyre. Policia në Klin ka arrestuar dy të dyshuar pasi kanë sulmuar zyrtarët policor derisa policët kishin shkuar në shtëpitë e tyre pas raportimit të rastit për dhunë familjare. E në Vitinj, një person është arrestuar për armbajtje pa leje. Ndërkohë, në dy aksidente, një në Prishtinë dhe një tjetër në Drenas, kanë mbetur të lënduar 15 persona. Dy persona në Klin kanë sulmuar zyrtarët policor. Ata kanë penguar punën e policisë, pasi policia kishte shkuar në shtëpinë e tyre, pasi ishte raportuar për dhunë në familje. Me urdhë të prokurorit, njëri nga të dyshuarit është dërguar në mbajtje. Ndërkaq në Viti, policia e Kosovës i ka gjetur një personi, një revolet të tipit e koltuna 8 mm, të cilën aje kishte paleje. Siç njofton policia, përveç armës të dyshuarit i është konfiskuar edhe vetura Golf 4. E policisë e Kosovës i ka dalë punë dhe me kalimet ilegale të kufirit. Në Zobim Potok, një siti patrullues ka hasur në një vetur duke hyrë në teritorin e Kosovës për mes rrugve jo legale. Në vetur gjindeshe një femër dhe një mashkull Macedonas. Me urdhër të prokurorit, vetura është konfiskuar, ndërsa të dyshuarit janë liruar që të paraqiten në gjykat në afatin e caktuar. Në një aksident në Prishtinë kanë psuar lëndime trupore 10 persona, të cilet janë dërguar për tretman mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës, për në QKK janë dërguar dhe 3 persona pasi morën lëndime në një aksident tjetër të ndodhur në Drenas. Në këtë aksident mbetën të lënduar 5 persona. E në Ferizaj është raportuar për një mjet shpërthyes, por një siti për dëminim i FSK dhe një siti i Kforit kanë larguar mjetin pa incidente. Për 80 vjetorin e lindjes veprimtarit Adem Demaci sot në Zvicër, fondi Nderi i Kombit Adem Demaci ka organizuar simpozium në nderim të tij. Simpozium i kushtuar Demacit është ndarë në seanca plenare ku për jetën e tij flasin antarët e kryesisë së punës dhe drejtuesit e fondit. Me këtë rast është organizuar edhe program kulturor artistik ku do të performojnë antarë të shkollës shqiptare të vallëzimit Shota në Zvicër, si dhe këngëtar të tjerë. Ndërkaq organizimi do të vazhdojë edhe nesër ku do të hapet ekspozita me fotografi dhe piktura që pasqyrojnë jetën dhe veprën e Adem Demacit. Kjo ekspozit do të qëndrojë hapur për një muaj. Veprimtaria e Shaban Polluzhës është lartësuar nga liderët politik në vend. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka thënë se kryengritja e Shaban Polluzhës përcaktoi vetdijen politike të gjeneratave të Kosovës deri në krijimin e UÇK-s. Ndërsa Hashim Thaçi ka përkujtuar se Polluzha ishte njeriu i parë që ju kundërvy me armë regjimit komunist. Sot janë mbushu 71 vjeç nga rënja heroit të kombit Shaban Polluzha. Ai u vra në vitin 1945 në fshatin Tërstënik të Drenicës. Shaban Polluzha nuk ishte arsimuar, por si ri u inkuadrua në jetën politike,
të cilën ja imponuar rrethana dhe padrejtësitë e regjimeve pushtuese. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, nëpërmjet një postimi në llogarinë e tij në Facebook, ka përkujtuar këtë hero. Në dimër një tragjik të vitit 1925, ky burr i madh i Kosovës u priu mjera luftëtarëve në kryengritjen kundër terrorit komunist dhe jugoslav, i cili po përgjakte pasivisht fshatrat dhe qytetet e Kosovës, ka shkruar Veseli. Sipas tij, kryengritja e Shaban Polluzhës përcaktoi vetëdijen politike të gjeneratave të Kosovës deri në krijimin e OÇK-s. Edhe lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, e ka nderuar veprimtarinë e heroit kombëtar duke bërë homazhe tek varri i tij. Thaçi, si historian me profesion, ka shkruar se Polluzha ishte njeriu i parë që u kundërvu me armë regjimit komunist. Shaban Polluzha me bashkë luftëtarët e tij u ngrit kundër qëndrimeve të regjimit komunist jugoslav, që shkeli premtimet dhe të drejtat e popullit shqiptar të Kosovës, duke vënë në zbatim administrimin ushtarak, përmes të cilit synohej shkatrimi dhe likuidimi i forcave patriotike të Kosovës, ka shkruar Thaçi në profilin e tij në Facebook. Shaban Polluzha në vitin 2009 është dekoruar me medalin Heroi i Kosovës nga ish presidenti Fatmir Sejdiu. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Aspiranti për president të Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka triumfuar në zgjedhjet paraprake të Republikanëve në Karolinën e Jugut, duke betonuar statusin e tij si favorit për t'u nominuar nga partia e tij për presidencialet e nëntorit. Në përballjen mes demokratëve, ish sekretarja e shtetit Hillary Clinton e ka mundur senatorin nga Vermonti Bernie Sanders në një garë të ngushtë në Nevada. Rezultatet i japin shtys të dy kandidatve para rrethit të super të martës më 1 mars, kur një numër shtetesh do të zgjedhin të preferuarit e tyre. Fitoria e Trumpit është bërë edhe më madhështore kur ish guvernatori Floridës Jeb Bush është tërhequr nga gara presidenciale. Ai është renditur i katërti në Karolinën e Jugut, disa ditë pasi vëllai i tij ish presidenti George W. Bush ka bërë një paraqitje të rrallë politike për t'i dhënë një shtytje fushatës së tij. I dyti në Karolinën e Jugut ka dalë senatori nga Florida Marco Rubio, ndërsa i treti senatori nga Teksasi Ted Cruz. Të paktën 46 persona janë vrarë nga shpërthimet e dy veturave të mbushura me eksploziv në qytetin sirian të Homsit, ka bërë të ditur një grup monitorues. Shumica e të vdekurve janë civil, ka thënë observatori sirian për të drejtat e njeriut me seli në Britaninë e Madhe. Media shtetërore siriane ka raportuar për të paktën 25 të vdekur nga sulmet me bomba, si pasoj e të cilave janë plagosur edhe 10 persona. Homsi ka qenë një prej qendrave të para të kryengritjes kundër presidentit Bashar al-Assad në vitin 2011, por tani ndodhet nën kontrollin e qeverisë. Sulmet kanë ndodhur në një distrikt të populluar kryesisht nga Alavitët, një sekt pakistanez të cilit i përket edhe presidenti al-Assad. Gjashtë persona janë vrarë në një vargë sulmesh në duke të rëndomta në qytetin Kalamazoo të Michiganit, ka bërë të ditur policia. 4 njerëz janë vrarë në një restorant, ndërsa 2 të tjerë në një salon të automjeteve. Një vajzë 14 vjeçare ka mbetur e plagosur rënd, kanë thënë autoritetet. Sulme dyshohet se janë të lidhura me një incident të mëhershëm me të shtëna në një parking automjetesh. Policia ka arrestuar një mashkull 45 vjeçar mbi dyshimet se ka kryer sulmet dhe ka bërë të ditur se rreziku për publikun është neutralizuar. I arrestuari nuk ka rezistuar kur janë afruar policët, ndërsa në veturën e tij janë gjetur armë, ka bërë të ditur policia. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.